Shikues të nderuar, ju përshëndesim rikthyer sërish në TikTok, ku do ndalemi edhe ditën e sotme tek zhvillimet më të fundit tashmë në vendin tonë. Do të flasim për protestën dhe vijimin e saj gjatë këtyre ditëve. Dhe pikërisht mbi këto zhvillime kam të ftuar ditën e sotme avokatin Ismail Uka. Ju përshëndes, avokat. Në. Kënaqësi. Atëherë, avokat, për ta nisur me zhvillimet e fundit dhe protestën që ka vijuar në më shumë se një muaj, si i keni parë të gjitha këto zhvillime deri më tani dhe protestën e organizuar? Po, faleminderit, Griselda. Në përgjithësi protesta ka zhvillime pozitive, ajo ka pas një ritëm dhe intensitet dhe nga mënyra e organizimit dhe nga mënyra e pjesëmarrjes në protestë, duket që ajo çdo ditë, si më thanë, frymëzon edhe njerëz të tjerë të ri, të cilët shprehin pakënaqësitë e tyre për sa i përket qëllimit të kësaj proteste, duke kundërshtuar pra mënyrën e qeverisjes së Partisë Socialiste dhe vetë kryeministrit Edi Rama, duke artikuluar në mënyrë të panegociueshme kërkesën për dorëheqje të tij dhe për një sërë probleme të tjera për të cilat kërkohet të ndërhyhet në mënyrë urgjente. Ndërkaq, avokat, kryeministri Edi Rama ka deklaruar ndër të tjera në intervistë se protesta tashmë po ndikohet edhe nga interesat politike dhe aktorë të tjerë. Si e shihni këtë deklaratë, sigurisht nga pikëpamja juridike, por edhe atë institucionale? Pra, çfarë niveli prove kërkohet që një pretendim i tillë të konsiderohet i bazuar? Tani, kryeministri Rama fillimisht e konsideroi protestën si të ndikuar nga shërbimet e huaja iraniane, greke, vazhdoi pastaj ruse, izraelite, çfarë i ka ardhur ndër mendje. Dhe duke parë pjesëmarrjen e madhe në protestë, tani Rama përpiqet të gjejë mënyra tjera për të formuar pra protestën, duke e konsideruar këtë protestë si një protestë politike. Natyrisht, protesta është një protestë e cila përfshin të gjithë grupat e interesit, që në qëllimin e përbashkët tyre kanë largimin e kësaj mënyre qeverisje, e cila ka kryer një aleancë të hapur dhe të provuar tashmë kjo me krimin organizuar dhe me grupe strukturuara kriminale. Në rastin konkret, opozita ka 13 vite që ka qenë në shesh. Dhe pjesëmarrja e opozitës në protestë bashkë me grupet e tjera të interesit për kundërshtimin pra të kësaj mënyre sjellje arrogance të qeverisjes, kjo nuk do të thotë se përgjegjësia ose fajin e ka opozita, se kryeministri me mënyrën e sjelljes tij, me mënyrën e qeverisjes tij, ka akumuluar kaq shumë pakënaqësi sa që edhe për interesat tij e ka nxjerrë Shqipërinë në shitje, duke lobuar dhe duke hyrë në marrëdhënie me persona të tretë, qoftë grupeve kriminale, qoftë dhe grupe tjera interesi, me qëllim që të krijojë favore vetes tij dhe personave të tjerë, duke shfrytëzuar natyrisht shumicën parlamentare që ka dhe ka një specifik, Griselda, tani në mënyrën e kësaj keq qeverisje, pasi gjithçka bëhet në mënyrën, do të flasë edhe për sa i përket pyetjes tuaj, bëhet në mënyrën ligjore. Pasi negociohet me personat e interesuar dhe kryesisht janë element me një të errët kaluar, dhe veçanërisht janë para të cilat në Shqipëri investohen si para të pista për pastrimin e tyre, rezulton se pastaj hartohet edhe kuadri ligjor në lidhje me, supozojmë, me dhënien e një investimi ose këto investitorë strategjik për resort apo për investime të tjera apo për tender publik, si dhe hartohet kuadri ligjor nëpërmjet ministrive të linjës përkatëse ose nëpërmjet pushtetit vendor dhe kryesisht pastaj edhe me ligj në Parlamentin shqiptar hartohen ligje që bëhet pra krimi ose korrupsioni organizohet nëpërmjet legjislacionit që miraton Rama, qoftë në qeveri me aktet e veta të qeverisë, pra me vendimarrjen e tij, qoftë edhe me miratimin e projekt ligjeve që miraton Kuvendi i Shqipërisë nëpërmjet mazhorancës së 83 mandateve që Partia Socialiste i ka marrë duke. Vjedhur votat e shqiptarëve, pasi vetëm zgjedhje të lira nuk ka pas, do të thënë se kanë qenë votime, jo zgjedhje. Është avokat nga ana tjetër, duke qenë se më përmendët dhe opozitën, pse opozita ka qenë disi e distancuar për të marrë pjesë në këtë protestë? Tani, po të shohësh artikulimet që bën protesta, tani në protestë artikulohet edhe largimi i një pjese të sistemit politik aktual që drejtohet qoftë nga mazhoranca, qoftë nga opozita. Dhe në këtë këndvështrim, duke nisur nga përbërja protestës, me qëllim që dhe protesta të realizojë qëllimin e saj, rezulton se opozita ka siguruar pjesëmarrje, ka mbështetur protestën, por natyrisht opozita janë të njëjtat kauza të cilat i ka artikuluar këto 13 vite dhe për shkak që kjo protestë mos shfrytëzohet nga Rama si një protestë e cila është po bëhet nga Partia Demokratike me qëllim që të uli pjesëmarrjen e saj në këtë protestë, rezulton se opozita ka harmonizuar pra kërkesat e protestuesve në shesh për këto 20 ditë, nëpërmjet nismave të saj ligjore, sikurse ishte nisma më e fundit, ishte që grupi parlamentar i Partisë Demokratike në Strasburg, në Parlamentin Evropian, paraqiti disa amendamente të cilat Partia Socialiste ose grupi parlamentar i Partisë Socialiste vendosi të mbajë qëndrim refuzues nëpërmjet pra mos miratimit tyre në Parlamentin Evropian, ndërkohë që parlamentarët evropian e trajtuan protestën si një shqetësim të madh për sa i përket mënyrës ose keq qeverisjes së kësaj qeverie. Pra, nuk është se ka qenë pasiv në aspektin e pjesëmarrjes së mbështetjes protestës opozitave dhe veçanërisht Partia Demokratike, por format e pjesëmarrjes ose mbështetjes kanë qenë të ndryshme, por qëllimi është i njëjtë, largimi i kësaj qeverisë. A është tërhequr avokat opozita pikërisht për kërkesat dhe pankartat që protestuesit mbajnë në duar Rama në burg dhe Berisha në burg? Tani, dhe në intervistën e kaluar, bisedën e kemi trajtuar, aty në protest ka grupe interesash të ndryshme, përfshirë edhe nëpunës publik dhe veçanërisht një pjesë prej tyre janë Bashkisë Tiranë. Natyrisht, aty ka dhe grupe interesash caktuar dhe klane caktuar. Një pjesë prej tyre që bëjnë thirrje të kësaj natyre, sepse është pak si e çuditshme. Një ndër problemet dhe një ndër përgesat që Shqipërisë pra i është tërhequr dhe vëmendje për sa i përket hapjes negociatave, kapitujve të ri që po negociojnë në lidhje me integrimin e Shqipërisë në Europë, është mos lejimi i SPAK-ut që të hetojë Belinda Balluku. Mos dhënia e pëlqimit kuvendit në lidhje me heqjen e imunitetit Belinda Ballukut për sa i përket procedimit penal të regjistruar nga ana e SPAK-ut dhe që është caktuar dhe masa sigurimi personal. Ndërkohë që po ta shohësh në protest, nuk artikulohen që të ketë, është harruar, si me thanë, Belinda, që do të thotë se një pjesë e grupeve të interesave aty e zhvendosin vëmendjen duke pretenduar që ky vend është marrë peng nga Rama dhe Berisha. Ndërkohë që Berisha ka 13 vite që është në opozitë dhe ti thuash tani kryetarit të opozitës që duhet shkesh në burg ti sepse ke qeveris Edi Rama, kryeministri i shqiptarëve për 13 vite, kjo është e pa logjik. Po gjithsesi kjo përdoret nga grupe interese të caktuara, siç janë ato të Bashkisë Tiranës, të cilët zoti Velia pretendon se arrestimi i tij lidhet me qëndrimin që mund të ketë pas opozita ndaj keqpërdorimit të fondeve publike dhe mënyrës së administrimit të Bashkisë Tiranë nga zoti Velia, apo nga planet e mbrendshme që mund të ketë Edi Rama me zotin Veliaj. E qartë, avokat, nga ana tjetër, duke qenë se përmendët edhe SPAK-un, A mendoni se ka arritur SPAK ndoshta deri më tani të ndërtojë një profil të pavarur institucional, apo perceptimi publik vazhdon ende të ndikohet nga i gjithë ai debati publik? Tani SPAK-u ndodhet në fakt në një presion qoftë publik, qoftë ndërkombëtar, sepse investimi më i madh për krijimin e kësaj strukture të posaçme është bërë nga partnerët tanë ndërkombëtarë, veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe Bashkimi Evropian. Dhe pritshmëritë e tij, pavarësisht se ka pas disa rezultate të cilat nuk duhet të tregohemi nihilist të t'i mohojmë, për shkak të problematikës krijuar dhe tashmë janë bërë edhe publike një sërë prej dosjeve ndoshta edhe nga interesa të caktuara janë bërë publike disa nga dosjet e hetimeve të kryer nga ana e SPAK-ut, siç janë përgjimet e ECC-s nga ndërkombëtarët, por edhe dosjet e tjera. Rezulton se SPAK-u, megjithëse ka patur thash arritje në luftën kundër krimit të organizuar, sepse dhe emërtimi i SPAK-ut është i tillë, prokuroria e posaçme atë emërtim ka. Pra, për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, për ato kategori dhe për veprash penale dhe për kategori të caktuara, bëhet fjalë për kryeministra, ministra, deputet, kryetar bashkish, nuk bën fjalë për vepra penale, se janë kompetencë të tij veprat penale të tjera ose kategorie të tjera shoqërore. Pra janë përcaktuar në nenin 75 të ligjit të kodit procedurës penale, pra kush janë kompetenca lëndore dhe toksore të strukturës së posaçme. Është nën presion ndërkombëtar, është nën presion publik, por për hir të vërtetës vlen për dëshiruar puna e SPAK-ut. Vlen për dëshiruar sepse shumë herë ndodhin që veprimet e SPAK-ut bëhen jo në momentin e duhur. Ne po marrim rastin e zonjës Balluku. Rasti e kundër një rast i cili është një ndër precedentët ndërkombëtar. Jo shqiptar, nuk është, i ka kaluar niveli shqiptar. Pra si rast si precedent. Ndodhë se zonja Balluku është marrë në cilësinë e pandehurës dhe vazhdojnë, pra që do të thotë se ka një status caktuar, janë atribuar asaj disa akt akuza në lidhje me shpërdorimin e detyrës, në lidhje me pabarazinë në tendra, në lidhje me pastrimin e parave. Nga ana tjetër, pavarësisht pengesave që ka pas në kuvend, natyrisht qëndrimit mazhorancës, sepse janë një lidhje interesash midis zotit Rama dhe zonjës Balluku. Nga ana tjetër, SPAK-u ka marrë në cilësinë e të pandehurës disa persona të tjerë të cilët i kanë shërbyer për pastrimin e parave dhe produkteve të veprës penale nga zonja Balluku, si ishte rasti i Tarës, që bëhet fjalë për një vilë në Vlorë, por ka edhe persona të tjerë, se s'duhet t'i përmend për shkak edhe të hetimeve që po kryhen. Nga ana tjetër nuk rezulton që SPAK-u, edhe megjithëse është nën presionin jo vetëm ndërkombëtarëve, jo vetëm dhe të protestuesve, kanë 20 ditë që protestuesit kanë dalë në shesh dhe kanë artikuluar, kanë protestuar në mënyrë paqësore, por kanë artikuluar vërtet kauza që janë publike, janë kauza me interes publik dhe SPAK-u këtë qëllim ka që të mbrojë dhe interesin publik. Nuk rezulton që të jetë drejtuar parlamentit, në rastin konkret po shërben qeverisë, po ta them kështu në ligjëratë të drejtë, sepse duhet i drejtohej parlamentit me një kërkesë të dytë. Me një kërkesë të dytë për heqjen e imunitetit, pasi është rënduar pozita procedurale e zonjës Balluku në rastin konkret me akuzën e pastrimit parave dhe produkteve të veprës penale, po e them unë. Por kjo nuk është vetëm një rast. Kjo është në disa herë, që do të thotë se kjo vepër është kryer në mënyrë të përsëritur dhe është rënduar pozita procedurale e saj në raport pra me hetimin që po kryhet dhe duhet të ishte i drejtuar. Ndërkohë, SPAK-u po e zvarrit, ja ne dhe jemi përsëri këtu. SPAK-u po e zvarrit, po presin të kalojë muaj korrik që njerëzit të vazhdojnë pastaj edhe administrata dhe njerëzit, kalojnë me pushime me qëllim që t'i shërbejë Ramës në këtë rast. Patjetër që shërben dhe zonjës Balluku, po i shërben Ramës. Pasi vetë Rama ka kundërshtitë e veta mrena grupit parlamentar të tij, por edhe vetë mrena strukturës së Partisë Socialiste. Mendoj se ky është handikapi që ka SPAK-u në raport, pra me hetimin që po kryen dhe me veprimet hetimore të veta që nuk është në akord me afatet ligjore që parashikon ligji për kryerjen e hetimeve, si dhe në raport me rrezikshmërinë e veprave penale që zonja Balluku akuzohet, me masat e sigurimit që janë caktuar ndaj saj, si dhe me ndikimin që ka në procesin e hetimit duke qenë e lirë dhe ndikimin që ka qoftë tek personat që kanë dijeni, tek dëshmitarët, por dhe tek provat e tjera për të cilat SPAK-u po vazhdon të grumbullojë prova. Avokat, ndërkaq gjatë protestave disa ditë më parë pati edhe disa përplasje, qoftë që ndodhën para Kuvendit, por qoftë edhe komisariatit numër 3, ndërkaq nga organizatorët e protestës thuhet se disa prej protestuesve të cilët ishin arrestuar janë dhunuar. Në informacionet tuaja, çfarë ka ndodhur realisht? Tani, ne i kemi parë dhe live veprimet konkrete qoftë policisë, me thënë të drejtën janë veprime të cilat bien ndesh jo vetëm me parimet e mbrojtjes së drejtave të njeriut, me Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut, por bien ndesh me ligjin për policinë e shtetit, në fakt se proporcionaliteti i veprimeve të policisë me veprimet e protestuesve ka qenë krejt i ndryshëm. Ju jeni informuar dhe ju si media ku policia dërgon në spital një punonjës policie i cili u dërgua vetëm për të justifikuar veprimet e dhunës, ndërkohë që protestuesit u tërhoqën zvarrë në shesh dhe u goditën, u rrahtën, njëri prej tyre në mos gaboj ishte një protestues i cili u rrah nga bodyguardet e zotit Manja dhe çuditërisht nuk u procedua penalisht. Pra nuk u procedua penalisht, nuk u shoqërua në polici bashkë me protestuesit tjerë, por u morën protestuesit dhe u shoqëruan. Ai u pa edhe me pamje filmike që ishte i gjakosur. Pra e gjakosi një bodyguard i zotit Manja, i cili nuk ishte në mbrojtje të integritetit fizik të zotit Manja, se nuk e sulmoi asnjëri fizikisht, pavarësisht pretendimeve ose artikulimeve që kanë lidhje me zotin Manja, kjo nuk do të thotë që ndaj protestuesit të ushtrojë dhunë fizike, ndërkohë që dy punonjës policie marrin në shoqërim protestuesin dhe e arrestojnë. Në rastin konkret, mendoj se veprimet e policisë janë të paligjshme dhe vetë policia është e përfshirë, pra drejtuesit e policisë, duke filluar nga drejtori i përgjithshëm i policisë, i cili për hir të vërtetës është emëruar nga zonja Belinda Balluku dhe është emëruar atje pikërisht për të përdorur për qëllime të veta për mbrojtjen pra të interesave të pushtetit, jo të publikut, jo të protestuesve. Dhe vetë drejtori i policisë e din shumë mirë cila është karriera e tij dhe mund t'ia bëjë një pyetje dhe media çfarë roli ka pasur në zgjedhjet vendore që janë zhvilluar në Dibër, sepse është një ndër drejtuesit e asaj kohe i cili është akuzuar që është përfshirë në shitblerje votash duke shoqëruar zonjën Balluku dhe patronazhistët me makina policie për shitblerje votash. Ai është shpërblyer aty në atë post dhe deklarata tjetër e drejtorit të policisë që ka bërë në lidhje me hetimet që duhet kryhen për rrjetet sociale të cilët komentojnë biznese private në rastin konkret, biznese të cilët pra janë biznese që lidhen me qeverinë, tregon më së miri se policia në këtë rast është e njëanshme dhe është interesuar të mbrojë qeverisjen. Por protestuesit, megjithëse janë paqësor, mendoj se jo vetëm që janë drejtën e tyre, por një ditë edhe ata do ta humbin durimin dhe nëse nuk reagon mazhoranca, nuk reagon Edi Rama për dhënë dorëheqjen, edhe ato pastaj do të përshkallëzojnë protestën me mjete e forma të tjera të mosbindjes civile të cilat do ta detyrojnë pastaj edhe qeverisjen të reflektojë. E qartë. Avokat, nga ana tjetër, duke qenë se protesta sigurisht ka marrë pra zhvillime në të gjitha mediat ndërkombëtare, kemi pasur një reagim të vakët ose të kufizuar, po i quaj, nga ana e partnerëve ndërkombëtarë. Si duhet interpretuar gjithë kjo qasje dhe sa ndikojnë perceptimet ndërkombëtare, sigurisht në stabilitetin politik, por edhe klimën e investimeve në Shqipëri? Po, është vërtet, Griselda, kjo, ndonëse protesta është transmituar edhe nga media ndërkombëtare live, nga sheshi. Përsa i përket institucioneve ndërkombëtare, qëndrimi natyrisht është diplomatik, që na do të jemi pak më korrekt, se ne jemi mendu, jemi ne si shoqëri mendojmë se reagimet do të jenë kategorike, natyrisht ato kanë qëndrime diplomatike, por informacionin e kanë saktë dhe kancelaritë diplomatike ndërkombëtare kanë komunikuar me qoftë me opozitën, qoftë me kabinetin qeveritar, por reagimi i tyre është më i avashtë për shkak se ato në praktikën e tyre të punës zakonisht bëhen fakt mbledhës. Pastaj ka një procedurë, janë pak më burokratike europiane, që të jemi korrekt. Në kryerjen e një verifikimit pretendimeve që të protestuesve dhe të mënyrës qeverisjes. Pritet që në Shqipëri të reagimi më shumë ka qenë i Gjermanisë, ka qenë më i ashpër, dhe pritet që ambasadori i ri amerikan që do të vinë në Shqipëri, natyrisht që të ketë një qasje, sepse administrata Trump, për së vërtetës, është më kategorike për sa i përket qëndrimit saj në lidhje me problematikën që shfaq në mënyra e qeverisë në Shqipëri se sa europianët. Dhe po të marrësh atë skandalin tashmë të bërë publik, po të shohish edhe sjelljen, se thash janë të huajt janë më diplomat se sa mënyra e komunikimit, sidomos publik, është shumë diplomatike, sepse është më shumë e nëndheshme se sa e dukshme, do të thoja unë, po të shohësh qëndrimin që kanë mbajt në samitin e NATO-s në Turqi, presidenti Trump, pas sjelljes së zotit Rama, sepse ishte një turprim, me thënë drejtën, edhe i një vendi siç është Shqipëria, ndoshta është vend i vogël, por ka një histori të madhe, se është vendi i shqiponjave, vendi i ilirëve, me atë sjellje që theu protokollin në mënyrë të përsëritur, theu protokollin për sa i përket veshjes tij në takimin e hapjes, pra të samitin e NATO-s dhe qëndrimin e Trumpit, i cili ishte shumë shpërfillës dhe jo më larg se po atë ditë apo të nesërme në punime, rezulton që Rama u braktis nga gjithë delegacionet e tjera, nëse e keni parë, u braktis nga gjithë delegacionet dhe ngeli vetëm dhe asnjë nga përfaqësuesit, pra e shteteve që përfaqësonin të anëtarëve të NATO-s, nuk komunikoi me Ramën, duke lënë të vetëm në karrike. Po, por si e keni parë dhe njoftimin e kryeministrit shqiptar, avokat, se samiti i ardhshëm i NATO-s do të mbahet në Tiranë? Tani Rama ka një armat gazetaresh, fotoreporteresh, këshilltarësh, të cilët ishin dijeni në lidhje me, sepse u bë publike tash qëndrimi pra i presidentit Trump, i vendeve anëtare të NATO-s në lidhje me sjelljen e Ramës dhe shkeljen e protokollit në takim, dhe duke pas parasysh këto, Rama për t'iu shmangur, sepse gjithmonë i bën gjërat për të hequr vëmendjen, se ka problem se turpron Shqipërinë, mjafton që ai të jetë në atë mendjen e tij, e cila është e smur, do të thoja unë, sepse nuk mund të sillet askush edhe për etikën e tij personale, jo vetëm zyrtare. Tani përpiqet ta mbulojë këtë skandal, sepse është kjo skandal i rënd diplomatik, një që ta thomi. Pavarësisht se ne jetojmë në kohë globalizmi, por si skandal është i rënd diplomatik. Tani përpiqet ta mbulojë me pretendimin se samiti i ardhshëm i NATO-s do mbahet në Tiranë. Ndërkohë që në komunikatën që është mbajt nga vendet anëtare të NATO-s në përfundim takimit nuk përmendet në asnjë rresht komunikatës se samiti i ardhshëm do të mbahet në Shqipëri. Unë referohem gjithmonë zyrtarisht ato çfarë flasin pra aktet, jo çfarë dëshiron Rama. Qartë, mirë avokat për t'u kthyer sërish protestës, nëse palët do të mbeten në të njëjtin pozicion, pra qoftë protestuesit dhe qoftë qeveria, cilat mendoni se do të jenë mekanizmat kushtetues edhe politik për daljen nga e gjitha kjo situatë, pra mund të kemi një dialog institucional, mund të kemi një ndërmjetësim qoftë referendum, zgjedhje të parakohshme apo një zgjidhje tjetër për të dalë nga e gjithë kjo situatë tashmë që është krijuar? Tani, zoti Rama po përpiqet dhe ndihmë po i vjen tash edhe struktura e posaçme. SPAK-u kryesisht, nuk po them gjykata, si gjykata kanë procedurë dhe tjerë, po përpiqet ta zgjasë agoninë e tij të problematikës që është akumuluar në kaq vite të pakënaqësive të mënyrës së qeverisjes, së qeverisë tij nëpërmjet korrupsionit, nëpërmjet krimit të organizuar, nëpërmjet vjedhjes votave e tjerë e tjerë. Nga ana tjetër, protestuesit janë të vendosur për t'i shkuar deri në fund qëllimit të kësaj proteste. Ndodhur në këto rrethana, zoti Rama nuk pritet që të japë dorëheqjen në mënyrë vullnetare. E vetmja mënyrë, mendoj unë, është që protesta të zhvendoset ose protesta të shkojë të përdorë mënyrat e tjera të mosbindjes civile. Unë kryesisht do ta çmoja që protesta, ndoshta edhe kushtet atmosferike janë të tilla. Sepse është dhe nxehtë prej së vërtetës dhe janë dhe koha pushimeve, pra ne po përpiqet Rama që ta zhvendosi deri shtatorit. Do ishte që protesta të organizohej në forma tjera dhe kryesisht të organizohej në kohën e orarit të punës paradite, pra që mosbindja civile të shtrihi në paralizimin e institucioneve, pra funksionimit të institucioneve duke protestuar në vende kyçe, të cilët pra paralizojnë edhe qarkullimin e mjeteve të njerëzve për të përfshirë në institucion. Natyrisht ajo krijon dhe pengesa, por dhe njerëzit janë të mirëkuptueshëm, sidomos në Tiranë tani shoh ka një tjetër mirëkuptim, ka një tjetër qasje për sa i përket edhe kryerjes së shërbimeve të tyre, sepse të jemi korrekt, ajo mosbindja civile pastaj sjell pengesa edhe tek shërbimet që qytetarët duhet bëjnë për jetën e tyre familjare, shoqërore e tjerë, por shoh një farë mirëkuptimi përballë kësaj sjellje arrogante të qeverisë. Dhe mënyra pastaj se si do të gjendë një zgjidhje, natyrisht zgjidhja do të vijë nëpërmjet institucioneve. Nuk ka zgjidhje të tjetër. Zgjidhja është pikërisht kushtetuese nëpërmjet votëbesimit të zotit Rama në parlament, i cili është shmangur, po ta keni parë një 2-3 seancat e fundit i është shmangur kësaj pjese, pasi mendohet se edhe 5-6 deputetë të tjerë të Partisë Socialiste aktual janë për largimin e Ramës. Pra, janë shprehur në format e tyre për të votëbesuar dhe për të votuar kundër tij. Kjo do ishte mënyra dhe natyrisht pastaj largimi i Ramës do të përfshijë një paketë kushtetuese, e cila duhet kalojë nëpërmjet, se duhet jemi korrekt dhe njëherë, protestuesit duhet t'i artikulojnë ose duhet t'i paraqesin pastaj kërkesat e tyre në mënyrë institucionale, sepse ata që ndryshojnë kushtetutët janë ligjvënësit, janë deputetët. Duhet hartohet një paket opozita bashkë me protestuesit, sepse edhe ato opozite qeverisës janë, edhe protestuesit pavarësisht a janë as janë në formacione politike, është tjetër gjë pastaj kjo. Por ata që e drejtojnë protestën bashkë me drejtuesit e opozitës duhet të mblidhen dhe të hartojnë një paketë kushtetuese e cila të përfshijë një sërë ndryshimesh. Nuk bëhet fjalë vetëm të emrit një kryeministri. Por të përfshijë një sërë, pra me shfuqizimin e ligjit për këto investitorë strategjik, me ligjit për paketën e maleve, për zonat e mbrojtura, për ligjin se ligji kryesor është ligji zgjedhor, sepse atje prodhohen pastaj edhe institucionet. Politika në fund fundit është, e kam thënë dhe një herë tjetër në një intervistë me ju, që politika është votë, është vullneti i njerëzve. Nëse deformohet vullneti i njerëzve, pastaj edhe gjërat tjera shkojnë në Në koherencë me këtë. Do të kishte pastaj nëpërmjet parlamentit mund të votëbesohej kryeministri, mund të votëbesohet qeveria dhe nëse arrihet pastaj natyrisht edhe me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, arrihet edhe një farë konsensusi për të votuar një herë e mirë Kushtetutën e Shqipërisë apo ndryshimet kushtetuese në lidhje me problematikat që ka artikuluar protesta dhe opozita, ajo do ishte zgjidhja ligjore, mendoj.